Për sa i përket pasurive të alueshme për vitin 2023, ka patur kërkesa faktikisht në zonë për zonën Muzahale. Lagjet më të kërkuara ka qenë lagja Palorto, Dunavat, Manalat dhe Cfaka aktualisht po fillon. Kërkesa ka për blerje, por një problematik që është pjesa e çmimeve që janë ngritur faktikisht, por që edhe pjesa e dokumentacioneve të pronës, dhe ajo është sërish një problem që hasim. Aktualisht në zyrën tonë ka goxha kërkesa nga familje të reja që vinë, por dhe nga student faktikisht, dhe është një problematik e madhe për arsye sepse nuk kemi rreth 8 muaj, një vit avash-avash, që nuk po gjejmë asnjë hyrje, apartamenti me qira. E të gjitha kjo është si faktor, vjen si faktori i vendosjes në platforma Booking dhe BRB për pjesë turizmi, por dhe me qira ditore, qira mujore dhe kështu. Dhe kjo është një problematik goxha shumë e madhe që hasim. E gjithashtu dhe çmimet, nga çasti që janë vendosur në këtë platforma, ka patur një ngritje dy fish pothuajse, një apartament dikur jepej 1 plus 1 minus sipërfaqe 50 metra katror e mobiluar, jepej në vlerën 100 deri 150.000 lekë të vjetra, dhe aktualisht jemi në vlerën 200.000 lekë të vjetra, 250.000 lekë të vjetra, apartamentet 1 plus 1. Faktikisht kanë pësuar goxha ndryshime apartamentit, i kanë restauruar në mënyrën më të mirë, më të bukur, por që ngritja detyrimisht që ka ardhe si pasoje goxha kërkesave të platformave të turizmit. Ndërsa, përsa i përket apartamentet 2 plus 1, dhe ato kanë patur rritje, por e kanë pak më të ullët pjesën e kërkesave, për arsye se nga që janë të mëdhaja dhe nuk harin do të që të vlera çmimit del akoma më lart, del në vlerën 25.000 lekë të reja deri në 30.000 lekë të reja. Ka goxha kërkesa për blerje, janë diku në aktualisht në zyrën tonë janë të regjistruar diku te 15 deri në 20 persona për blerje, por faktikisht nuk kemi apartamente për arsye sepse shumica që dëshirojnë që të blejnë ta familjar janë çuar çmimet për arsye sepse shumica e njerëzve e këtyre individëve i vendosin në me qera ditore që i blejnë për turizëm, dhe këta familjarë të tjerë, si thonë digje, në thonjza, fjala digje, që nuk harin do të blejnë për arsye se çmimet janë çuar goxha shumë. Dhe kjo është një arsye tjetër, që aktualisht ka shumë blerësa, por nuk ka prona. Kjo është aktualisht për... Kjo është një problematik tjetër. Është kjo Shqipër që është aktualisht për banesat, është normale për një qytet si Gjirokastra? Kap që ndonjëherë Gjirokastra në këtë lloj shifra jo, apartamentet? Jo, faktikisht jo, ka patur dikur ka patur më shumë prona dhe pak blerësa. Ndërsa aktualisht janë shtuar fuqia e blerësave dhe pjesa apartamente se faktikisht dhe ndërtime nuk ka, por dhe këtyre të vjetrave janë shtuar goxha vlera aktualisht, sidomos lagja 18 shtatori, lagja 11 janari ka patur goxha kërkesa, por ideja është sepse këta familjarë që e kanë një buxhet të ulët nuk harin dot që të marrin, sepse është çuar çmimi, për arsye sepse të gjithë mendojnë vetëm pjesën e turizmit, nuk e mendojnë këtë familjen e thjeshtë me kaq bazë ekonomike që të ketë. Ndërsa nga që shumica mendon vetëm për pjesën e turizmit, një çështje punësimi faktikisht është ajo, një ardhur për qytetin, qoftë dhe për familjarët, por që këta të tjerët që nuk e kanë mundësinë ekonomike i mbi nuk mblejnë dot shtëpi, dhe kështu që janë të detyruar të qiraja. Qiraja nuk po gjejnë fare, dhe kështu që po bëhet një kaos, po thuajse. Çfarë bënu? Po dalim mos. Deri në fundin e sekondës është kusht. Bravo, nate.